Prej disa ditësh ka filluar puna për pastrimin e kanalit të imblejdes të selses në bashkin dhe vol, por për shkak të motit të keq, punimet janë ndërprer. E gjithë ndërhyrja do të financojnë nga Ministria e Buqësisë dhe Zhvillimit Rural. Një gjë e tillë bëhet midi nga kryetari i bashkisë dhe vol, Eduard Duro, i cili shpreh se kjo ndërhyrje është mjaft e rëndësishme pasi ky kanal ka dy funksione kryesore. Së pari mbron qytetin nga erozioni dhe ujrat gjatë periudhës së rreshjeve, por do të furnizojë dhe imblejdesin me ujë i cili shërben për të vaditur tokat në qytetin e Bilishtit. Investimi ka një vlerë totale rreth 27 milion lek dhe do ju vinë ndihmë të gjithë fermerëve. Rezervuari apo imblesi i selsës ka disa vite i cili ndjen problematikën e grumbullimit të ujit në të dhe kjo ndjet dhe gjatë periudhës së verës për furnizimin me ujë të tokave të cilat ai mbulon me për ujitje. Besoj se investimi në këtë kanal ujmblesi do të ndihmojë në rritjen e prurjeve në të dhe shtimin e sasisë së ujit në ujmblesin e Selcës. Dhe domosdoshmërisht pastaj dhe rritja e sasisë së ujit për vaditjen në gjatë periudhës së verës. Ky është një investim nga Ministria e Buqësisë, fondi çelur për bashkinë e Vol, por me fondet të Ministrisë Buqësisë. Vlera e këtij projekti është diku te 27 milion lekë dhe i cili shërben automatikisht për mbështetjen e nevojave për ujitje të tokave në bashkinë e Vollit. Sipas kryetarit, ky kanal kishte shumë kohë pa pastruar sa kishte humbur edhe gjurmën e tij. Ndërhyrjat e ky kanal do ju shërbejë të gjithë fermerëve të qytetit të Bilishtit, të cilët do ta përdorin për të vaditur tokat e tyre.